Do flasim për akt akuzat e ngritura ndaj ish-krerëve të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, por më shumë vëmendje se këto akt akuzat e Tribunali i Hagës po marrin debatet Prishtinë-Tiranë në lidhje me rolin që mund kenë patur politikanë të njohur në Kosovë apo në Shqipëri në ato që quhet hetimi ndaj ushtrisë qëllimtare të Kosovës. Në komunikim të drejtë për drejtë me Skype kemi në këtë momente gazetarin dhe ish-deputetin Milajm Zeka. Zoti Zeka, përshëndetje. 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 Faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë, apo tenton dikush ta shfrytëzojë politikisht në Tiranë dhe në Prishtinë çështjen e akt akuzave të Tribunalit të Hagës dhe mbi të gjitha a u shërben kjo 4 ish-krerëve të UÇK-s të cilët janë duke u përballur me akuza të rënda tani më? Tani për hir të vërtetës, sar ka pas qërime hesapësh politike në Tiranë, në mes krerëve politikë, gjithmonë Kosova është përdorur si alibi për qërimin e hesapeve në mes grupacioneve të ndryshme. Për brezin e vjetër të prindërve të juaj është i njohur fakti se ish kryeministri i Shqipërisë Mehmet Shehu në momentin që u vra në atë kohë në vitin 1981 doli në opinion se ai u likuidu për çështjet Kosovës, do thot pastaj u kamuflusi me vetvrasje tjera. E njëjta metodë, do të thonë po përdoret edhe sot në mes debatin mes Partisë Socialiste ose më mirë me thonë mes kryeministrit aktual Edi Ramës dhe kreut të Partisë Demokratike Lulzim Bashës. Ky debat që është hap tani në prag të fushatës zgjedhore në Shqipëri, për mendimin tim, duke lujt mbi kurrizin e Kosovës dhe mbi kurrizin e atyre njerëzve që tani ndodhen të paraburgosur në Hagë, është një debat i turpshëm. Po. Ndërkohë, qëndrimin e kryedemokratit Lulzim Basha, i cili thotë që nuk ka asnjë lidhje me këtë çështje dhe aq më tepër nuk e ka atakuar edhe dëshmitarin atë që ka rrëfyer gjithçka në lidhje me masakrën e Krushës, zotin Bellanica, si e cilësoni? Tani, sa i përket deklaratave të Bashës, për mu janë tërësisht të pabesueshme, që ky e ka taku Milajm Bellanicën, që Milajm Bellanica flet me fakte të pa diskutueshme, duke ju referu Lulzim Bashës si punonjës, si hetues i Tribunalit të Hagës për krimet luftës, duke mos përmend në asnjë moment UNMIK-un, dhe duke thënë që Lulzim Basha ka zbrit me helikopter në Kuks, këto fakte janë të pa diskutueshme. Në anën tjetër, e kam të konfirmuar nga Tribunali i Hagës, po dhe nga vetë biografia e zotit Basha, që ky njeri ka punu në tribunal jo si përkthyes, por ka qenë si hetues dhe zyrtar i lartë ligjor. A ka bërë dëme, as ka bërë në kurrizin e ushtrisë qëllimtare të Kosovës, të gjitha këto do dalin me rastin e gjykimit të presidentit Thaçi dhe të tjerëve që tani më ndodhen të akuzuar nga Gjykata Speciale e Kosovës. Një deklaratë e zotit Bellanica se bashkëbisedon dhe pi cigare me të vdekurit kanë ngjallur debate të shumta në lidhje me mënyrën se sa duhet të besohet ai njeri, zoti Zeka, teksa edhe në Tiranë pra ka dhe gazetarë që e kanë pyetur ndoshta edhe me ironi në qoftë se i ka parë pra ashtu siç ka parë dhe siç ka biseduar me të vdekurit mund të ketë parë edhe rolin e zotit Basha. Çfarë di më shumë rreth zotit Bellanica dhe në qoftë se pra mund të themi nëse ai mund të jetë duke u përdorur në këtë histori? Pse çfarë presin këta analistë dhe gazetarë të Tiranës, që zoti Bellanica do thotë që Shandra duke vallëzuar të shqiponjat e kuqe, apo në ndonjë rrugë atje prostitucioni në Paris, apo në Hamburg, në njëri që ja kanë masakru dhe ja kanë vrarë tërë familjen e tij. Kjo është një turp tjetër i analistëve të Tiranës dhe atyre gazetarëve të cilët në kohën e luftës kanë shkruar 1 milion të zeza kundër luftës Kosovës dhe kundër ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Shumë më keq kanë shkruar pjesa dërmuese e gazetarëve, po flas për brezin e vjetër, të gazetarëve të Shqipërisë, më keq, e mazi, e më turpshëm për ushtrinë çlirimtare të Kosovës se sa pjesa dërmuese e gazetarëve serbë.
këtu jënë talë me luftën, jënë qujtë luftarët e lirisë trafikant, jënë qujtë luftarët e lirisë terrorista, dhe për këte duhet ju vije turp këtyre njerëzë, dhe tani dalin e thojnë se sa ti besohet zotit Bellanica, i cili thotë se unë e pi cigare, po do pish cigare, ne kemi raste njët kjo në psikologji, që një nanë, kër e humbë fëmijën e vetë, ose një babë, në qoftë se ti e ke humbë një antar të familjes, që janë shumë i shtrejtë për ty, dhe nga vërrimi e këty në shtëpi, është mëse normalit që ti e ke pa figuren e antarit tanë të familjes ullur në krevat, i shtrim në krevat. Edhe unë e shonra me nënën time që e kam dëshdukur, edhe unë e shofë ndoshta në një moment në foltore në parlamentit, kur kam qenë duke folë për dëshdukurit, ma shduk se nëna ime u fut në parlamentin e Kosovës. Po këta njerëz, prapë po them, këta njerëz që merren me analiza në Tiranë, të cilët shesin pordë si kur jetojnë në New York, ose në Stockholm, ose në Paris, janë turpi i gazetarisë shqiptare. Prandaj nuk duhet me u talë këta me Milajn Bellanicën, po duhet me u talë me Lulzim Bashën, i cili nuk del për ta pranu publikisht dhe për të thonë, po vlla, unë e kam punu në tribunal, unë e kam punu në UNMIK. Kjo ka qenë detyra ime pikë dhe mbyllet muhabeti dhe mbyllet debati. Ndërkohë, zoti Zeka, ne nuk po themi që Lulzim Basha ka bërë krime. Po. Ne s'po themi, Lulzim Basha ka marrë një kaset. Mund të thotë e ka marrë, se ka marrë, dhe këtu mbyllet debati. Po. Kaq. Zoti Zeka, por që Lulzim Basha ka qenë hetus, por që Lulzim Basha ka qenë hetus në tribunal dhe në UNMIK, kjo është e pa diskutueshme. Po, ndërkohë, zoti Zeka, pse... Ma tjetin e Sali Berisha fare mirë? Jo, vazhdo Milajn që ta përfundojmë se kemi shkputje me internetin dhe më duke sikur e mbarove. Po, më thuaj, tek zoti Berisha e lam. Sali Berisha e din fare mirë se çka ka punu Lulzim Basha në Kosovë, edhe Argita edhe shumë të tjerë. Unë nuk po e akuzoj as Lulzim Bashën, as Argitën, as një njëri, por nuk është fshehtësi për thonë njeriu që unë e kam punu në tribunal për këte. Krejt këtë debat është hapë për shkak se Lulzim Basha nuk doli vetë në konferencë shtypi dhe me tregu çka ka punu dhe rolin e tij, dhe kaq. Asë një njeri nuk po e akuzon, të paktën unë nuk po e akuzoj që Lulzim Basha ka bërë ndonjë krim në Kosovë. Në mënyrë absolute, po që kam ledhë fakte kundër krimeve që janë kry në Kosovë, qoftë nga serbët, qoftë nga romë, qoftë nga UÇK-ja, kjo është mëse e vërtetë. Dhe një pyetje që më doli nga ajo se çfarë deklaruat. Pse mbrojti zoti Isa Mustafa i LDK-s zotin Basha, duke thënë se në fakt gjitha ato se çfarë janë thënë nuk i shërbejnë jetës politike dhe aq më tepër asaj që po ndodh me ish-krerët e UÇK-s, dhe se gjykatën speciale nuk ja bëri Kosovës as Lulzim Basha dhe as Sali Berisha? Sepse Isa Mustafa, duke qenë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe duke qenë ish kryeministër i Republikës Kosovës, ka dalë në foltoren e Kuvendit të Republikës Kosovës dhe e ka akuzuar Ramush Haradinajn, po ashtu ish kryeministër, se ka bërë krime në rrafshin e Dugaxhinit dhe ja ka përmend bazenin e Radoniqit. Kështu që Isa Mustafa duhet të flasë për këtë pjesë të akuzave që ja ka bërë pjesëtarëve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në anën tjetër, Isa Mustafa duhet të flasë cilat kanë qenë lidhjet e tij direkte dhe indirekte zbashku me kryeministrin e tij Bujar Bukoshi në vrasjen e Ahmet Krasniqit, ministrit të mbrojtjes midis Tiranës në vitin 1998. Prandaj, ai duhet të flasë për këtë, sepse pjesë e hetimit nga gjykata speciale është edhe Isa Mustafa, edhe Bujar Bukoshi. Po. Zoti Zeka, ndërkohë Lulzim Basha është shprehur se ka kontribuar në burgosjen e Miloševićit. Realisht besoni se mund ta ketë bërë këtë? Unë edhe mbrome kam thënë në një debat televiziv, unë nuk besoj dhe nuk du të besoj që Lulzim Basha është
anti-kosovar ose anti-shqiptar, fola edhe për biografinë e Lulzim Bashës, fola edhe për gjyshin e tij, i cili është i një trungu dhe i një familje me gjyshën time nga fshati Likovc i Drenicës. Dhe nuk të paktën unë nuk besoj që Lulzim Basha ka ndonjë veprimtari anti-shqiptare e aq më pak anti-kosovare. Por roli cili ka qenë roli i tij në UNMIK dhe në Tribunalin e Hagës janë dokumentat, ekzistojnë faktet. Që Lulzim Basha ka mbledh fakte kundër Miloševićit, kjo është mas e vërtetë. E qartë, ndërkohë... Por sa ka qenë roli i tij, nuk e di. Por që kam mbledh fakte kundër Miloševićit, kjo është mas e vërtetë. Dhe nuk bëhet nami edhe une me pasjen pozitën e Lulzim Bashës në atë kohë, kisha punu në Tribunal të Hagës edhe përktys, edhe hetus, edhe në UNMIK dhe 5 pare si kisha dhanë. Pare, hiç absolut. E qartë. Ndërkohë, zoti Zeka, kush mendoni se do të jetë flasim me emra se ju jeni gjithmonë drejt për drejt dhe në fakt ju jeni i pari që pak ditë më parë thatë që janë konfirmuar këto akuzat para se të bëshin publike dhe Kosova do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakohshme. Duke lënë gjithë ato se çfarë mund të ndodhin në rrafshin politik sa i takon konflikteve, kush mund ta zëvendësojë Hashim Thaçin në zyrën e presidentit të Kosovës? Tani ka lloj-lloj spekulimesh, unë për momentin e shoh diçka në mënyrë absolute të pamundur që Ramush Haradinaj do bëhet president i Kosovës. Matematikat e mia më çojnë 100% në zgjedhje të parakohshme, të cilat do t'i kemi në muajin mars të vitit të ardhshëm. Dhe çfarë do të ndodhë në to zgjedhje të parakohshme, çfarë mund të parashikojmë Miraim në kuptimin e atyre që do të drejtojnë Kosovën, duke marrë parasysh edhe konfliktet që ekzistojnë për shembull midis forcave politike atje, se nuk besoj që LDK-ja me vetëvendosjen mund bëjnë më për shembull një koalicion së bashku apo PDK-ja me LDK-n. Unë mendoj që koalicioni i ardhshëm do jetë PDK vetëvendosje, mund të ketë një afrim mes Partisë Demokratike të Kosovës dhe vetëvendosjes, edhe për faktin se tani në bankën e të akuzuarve ndodhet Recep Selimi, i cili është shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes dhe njerëz të kryesor, të kryesisë të kësaj partie, domethënë të lëvizjes vetëvendosje, janë njerëz të cilët kanë ardhur nga Partia Demokratike e Kosovës. Do thotë e kaluar atyra politike është e lidhur me Partinë Demokratike të Kosovës. E para, e dyta, asnjë analist ose asnjë prognozues nuk mund të jap me ndonjë siguri mbi 50% se çfarë ndodh në skenën politike shqiptare, qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë. Ju e dini se çka ka ndodhur, çfarë akuzash ka ndodhur kundër LSI-s dhe nga Partia Demokratike e Shqipërisë, pastaj kanë shkuar në koalicion, e njëjta gjë, e njëjta çorb politike është edhe në Prishtinë. Vetëm shkurtimisht edhe një pyetje, zoti Zeka, pa Kadri Veselin dhe pa Hashim Thaçin, automatikisht posti i kryeministrit i kalon vetëvendosjes? Jo, aja po mendon pas zgjedhjeve? Pas zgjedhjeve, pra, në këtë koalicionin e mundshëm e kam fjalën se dy figurat më të rëndësishme, zoti Thaçi i pari dhe Kadri Veseli, pra që kanë mbajtur postin e kryetarit, nuk janë dhe mund t'i kalojë automatikisht vetëvendosjes dhe Albin Kurtit posti i kryeministrit? Jo, ai mbaret prej rezultatit zgjedhjeve të ardhshme, ndoshta që Lidhja Demokratike e Kosovës mund të bëhet blok me Partinë Demokratike, me Aleancën, me Nismen, që ta mundin edhe njëherë vetëvendosjen. Po kjo është shumë e hershme, të shikojmë, do thotë javë në vazhdim se cilët krerë politik do të arrestohen në Kosovë dhe çfarë risish do kemi në skenën politike të Kosovës. Për t'ju rikthyer edhe njëherë përballjes apo sfidës që kanë tashmë drejtuesit e UÇK-s me gjykatën speciale të Hagës, zoti Zeka, mendoni se do të lirohen nga të gjitha këto akte akuza dhe do të shpallen të pafajshëm?
Une e shoh proces shumë të vështirë, tepër të ndërlikuar, nuk është proces, do më thonë, të cilin e ka shiku dikur kreu politik i shtetit Kosovës me një lehtësi. Organi i akuzës në tribunal tha që ka 153 dëshmitar, plus këtyre ditëve kësaj liste ju kanë shtu edhe 15 dëshmitar të ri, 92% janë dëshmitar shqiptar. Organi akuzës tha që ka 1800 orë incizime, përgjime telefonike, incizime të ndryshme, dhe tha që ka mbi 100.000 dëshmi. Kështu që procesi do jetë tepër i rëndë dhe tepër i ndërlikuar. Ndërkohë, zoti Zeka, sot rastësisht në fakt në për këto mediat e reja sociale pash një intervistë që ju i kishit marrë pak kohë më parë një ish ushtari serb i cili deklaronte se me eshtrat e të vrarëve në Kosovë janë shtruar, pra Serbia ka shtruar asfalt, një intervistë e cila ishte tejet e rëndë dhe tepër e trishtueshme. A ka punuar Kosova sa duhet për t'i dokumentuar edhe në rrafshin ndërkombëtar gjitha këto krime mizore dhe makabre që Serbia ka kryer, duke marrë parasysh se sa e fortë është diplomacia, po gjithashtu po themi edhe ndërhyrja e Serbisë pra për të bindur vendet e tjera se në fakt fajtore është Kosova? Për turpin e zi, as këta të cilët tani më ndodhen të paraburgosur, por dhe as të tjera që janë në Prishtinë, as njëherë nuk janë marrë seriozisht me fatin e të zhdukurve dhe me dëshmit rënqethse që i kanë dhënë vetë serbët. Sikur qeveria serbe të kishte një dëshmi të atill të regjistruar që unë e kam bërë, do me thonë, në Skandinavi dhe kam marrë në kontakt me këtë ushtar serb përmes një juristeje shumë të njohur skandinave, Serbia do të shkonte me këtë video incizim deri në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Është fol për shtëpinë e verdhë, pa asnjë dëshmi dhe nga ajo pralla e shtëpisë të verdhë, erdhëm te krimi i gjykatës speciale. Ne kemi një ushtar serb i cili thot që me eshtrat e shqiptarëve kemi shtru asfalt, kemi një rrëfim rënqes ku vajza ime 6 vjeçare në atë kohë për para ekranit televiziv ishte ullur ema çante dhe më thoshte mu, babi, a ka mundësi që dhe gjyshja ime mund tjetë në mesin e këtyre njerëzve të asfaltuar, dhe as një reagim nuk erdhi as nga Thaçi, as nga Kadri Veseli, as nga Albin Kurti, as nga Ramushi, as nga Fatmiri, e mos flas nga Isa Mustafa. Të njëjtin rrëfim i dashur dhe dashur që në studio, ju lutem, futuni në YouTube dhe shikoni rrëfimin e pranverës 16 vjeçare, të cilin rrëfim unë e kam bërë në frontin e luftës, në front line. Kjo intervist është transmetuar nga BBC, nga televizioni suedez, ku pranvera thot, na kanë dhunuar 3 ditë ushtarët serb në beleg të Deçanit, në prezencën e babës dhe në prezencën e vllajt, dhe na i kanë sos, na i kanë djeg me cigare edhe gjokset, dhe kur një politikan i Kosovës dhe një gazetar i Kosovës nuk është marrë me këtë histori, tash ka dal kjo fushata e turpit, liria ka emër edhe në Tiranë, edhe në Prishtinë, sepse shpiken këto fushata nga njerëz të cilët kanë ngelur pa lek, dhe tash këta po na kujtoj kanë neve mas 22 viteve se liria pas ka emër. Prandaj është bon loj bigjoze, është bon biznes, edhe liria, edhe dëshmorët, edhe vrasjet, edhe gjitha. Krerët politikë të Kosovës nuk i kanë morë seriozisht të gjera, as dikmarti nuk e kanë morë seriozisht. Prandaj jemi këtu ku jemi. Ne kishim dje në studio në fakt këngëtaren dhe deputeten Eliza Hoxha, e cila është deputete e PDK-s, por tha që nuk ka lidhje posti i saj tek platforma Liria ka emër, por çfarë të keqe ka tu tregosh njerëzve që Liria e ka emrin në UÇK, pavarësisht se ndoshta edhe me vonesë? Ka shumë të keqe, sepse Eliza Hoxha është deputete dhe Eliza Hoxha, që nuk kam me kesh, do të dalë në foltore në Parlamentit Kosovës dhe të bëj një pyetje.
Si pas ka liria emër, kur në shkollat, në librat shkollorë të Kosovës, krejt ushtria çlirimtare e Kosovës, lufta e kësaj ushtrie, përshkruhet vetëm me 4 rreshta. E si pas ka liria emër, kur në librat shkollore kemi 4 rreshta për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Pastaj, si pas ka liria emër, kur atje i kemi 7 të arrestuar, e këta i kanë zirë në për spotet publicitare vetëm 4 persona. A e shef që edhe kjo është dardhë me besht, edhe kjo është politike, edhe kjo është e qëllimshme. Prandaj unë kam guximin me u hudhë kundër kësaj fushate. Leti çka thot Eliza ose Baton Haxhiu ose ata të tjerë. Këto janë për mu të papranueshme dhe unë e tham mendimin tim me bindje absolute që Kosovës nuk i nevojitet një fushatë e tillë. Kosovës i nevojitet një muzej luftës. Ne i kemi shtëpiat e jasharajve, të cilat po dojnë me urxu. Dhe unë mbrome thash në emision televiziv, edhe gurt e vorrezave në prekazin legjendar i ka bërë një turk nga Turqia. Ka dhonë $1 milion për të rregullu varrin e Adem Jasharit dhe 53 varre tjera në prekaz. Po, zoti Zeka, a ka të gëzuar sot në Kosovë që ushtria çlirimtare e Kosovës për përballet me akuza shumë të rënda e kanë fjalën nga ata që merren me politikën në Kosovë? E para, ushtria çlirimtare e Kosovës nuk është duke u përballë me akuza. E para. Ish drejtuesit e saj, në kuptimin që një njeri më fal drejtuesit e saj, edhe unë kam qenë pjesëtari i UÇK-s, edhe unë nesër në qoftë se akuzohem, nuk do të thotë që akuzohet ushtria çlirimtare e Kosovës. Dakor, por këta po akuzohen si individ, sepse edhe këtu po bëhet një devijim i qëllimshëm. Tjetra, në qoftë se Miloševići është akuzuar, nuk është akuzuar populli serb atje ose Serbia. Dhe këta njerëz duhet ta mbrojnë veten e tyre, veprimtarinë dhe luftën e tyre. Dhe e fundit, nuk ma mendja që ndonjë njeri normal i gëzohet arrestimit të njerëzve, të qoftë Thaçit, qoftë Recep Selimit ose të kujt do qoftë. Mu nuk ma mendja, nuk është gëzim, është dëshpërim dhe është një tërmet politik për skenën politike të Kosovës. A pastaj, kush po e përdor për marketing politik, se gjoja janë të brengosur për arrestimin e këtyre njerëzve, shihni polemikat në Tiranë dhe shihni fushatat në Prishtinë. E qartë, në zgjedhjet e parakohshme, një pyetje të fundit, zoti Zeka, do të kandidoni së bashku me Partinë Euroatlantike të Kosovës, të jeni sërish deputeti i Kuvendit të Kosovës, apo ka përfunduar, po themi, aty dëshira juaj, sepse Kuvendi nuk është se ju jep shumë mundësi për të folur, se nuk ju dëgjohet shumë fjala, siç mund ta themi në gjuhën popullore? Dëgjoj, unë partinë veç e kam që regjistru dhe e kam shuar atë, e para e dyta për ta kuptu ju, se çfarë deputet shko parlamenti i Kosovës, vetëm për cilën e pak dhe e shifni që atje nuk po votohet ligji për rimëkëmbjen ekonomike. Parlamenti i Kosovës është shndru në cirkus. Deputetet e Parlamentit të Kosovës nuk i mbrojnë interesat e qytetarëve të votuesve tyre. Atje secili që del në foltore, del për të akuzu dhe për të mashtru opinionin dhe për pojena politik. Po të kishte Parlamenti i Kosovës deputet të ndershëm e dinjitoz, do të votoj ligji për rimëkëmbjen ekonomike. Shifeni Edi Ramën në Tiranë dhe Lulzim Bashën, në vend që debatojnë për varfërinë ekstreme ekonomike, që i ketë mbyllura me restorane, me hotele, është një kollaps total ekonomik në Kosovë dhe në Tiranë, në gjithë Shqipërinë. Këtu debatohet për gjykatën speciale, debatohen tema tërësisht të parancishme për qytetarët e rëndomë. Zoti Milaim Zeka, ishte kënaqësi që komunikuam drejt për së drejti së bashku në këto momente. Faleminderit. Faleminderit Milaim, dhe shpresoj të takohemi në Tiranë. Faleminderit juve.